Rusia thot se ka përpiluar një listë të zezë ku gjendën emrat e 4 shtetasve amerikan. Kjo sipas autoriteteve ruse është përgjigje ndaj Washingtonit që ka vendosur të sankcionojë më shumë rusit të dyshuar për shkeljen e të drejtave të njerëzit. Sanksionet e Rusisë ndaj shtetasve amerikan vijnë si përgjigje e ndalesës për marrjen e vizave për disa shtetas rus dhe për ngrirjen e asedeve ndaj disa rusëve sipas të ashtuquajturit akti Magnitsky, ligji amerikan për ndëshkimin e rusëve, të cilët konsiderohen nga Washingtoni si bashkëfajtor për shkeljen e të drejtave të njerëzit. Ministria e Jashtme ruse ka thënë se janë sanksionuar 4 punonjës të Departamentit Amerikan të Drejtësisë, të cilët dyshohen për sjelljet e tyre jo të mira ndaj një të arrestuari rus në Shtetet e Bashkuara. Ligji amerikan mban emrin e ndërtës Sergej Magnitskit, i cili ka vdekur në një burg të Moskës në vitin 2009.